Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ba'd. Allah'un azze ve celle falendirin, për i ti i falje dhe ndim kërkëm. Salavat dhe selamet i adrgëj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti të ndershme, shokve ti fisnik, dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndërruar pranishëm, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shfrytëzoj rastin që të e falenderoj imamin e juv, hoxhën e nderuar, Yusuf Ajrullah, të falenderoj këshillin e xhamisë Mëshira, të falenderoj xhamatin e xhamisë Mëshira, që pajmojnë të gjalla këto kopshte të xhennetit, këto kopshte të dijes, këto mexhlise të hajrit, e të begatshme, që besoni që këto mezhlise janë ato mezhlise që Ramazanin në vendin ton, në shkupin ton, e bëjnë më të begatshëm, e bëjnë më të veçant, e bëjnë më të bereqetshëm, dhe i japin klimë dhe atmosferë më të mirë Ramazanit. Zoti ju shpërbleft. E Allahun e lutem që çdo herë këtë traditë të mirë, këtë vepër të mirë, këtë zanat të mirë, këtë trashëgimi që kemi marë prej babalarve tonë dhe gjithshëve tonë, gjithë një të e vazhdojmë kështo. Amin e ja Rabben Alemin. Të ndërruar pranishëm, sot do të ndalëm, masi që është edhe masi këndijen, do shta dikush edhe ndim vetëm pak të lodhër, do të ndalëm me një dërë që ka të bojë me një tregim. Tregim që është i verifikum dhe i shënum në Kur'an, që fund dhe krye është i përshkruar Kur'anin famëlart, dhe i gjithë tregimi nis nga fjala, apo si sebepi, gjithë tregimit është fjala une. Sot, nëse na mund të qëndrojmë një qast, unë e zdi shumë, ma shumë se gjithë sa atë e zdi të folje, pri fillimi ju të regoj se zgjatë ma tej për të gjysëmore, ma tej për zdi, a që di, por qëto gjysëmore do të mundohemi gjithë nga së bashku të e kuptojmë një realitet, se na si musliman du të menejt sa ma largë nga fjala une pa una. E ta mërë me një mësim i cilin mësim, prej sot e në aton do të ndryshon të këne gjder, s'poko edhe kur ta përmend me fjallën une, të nashkoj mendja se du të me thonë audhu billahi mine shejtan dhe në gjim. Apo nëse ka dë njerë nevoj me përmend fjallën une, se dë njerë duhet, të e përdormi ma pak. Nëse du tre ere, s'poko dhe herë ta përmendmi. Du të dhe të herë bile një pens të zbrejsim. Të fillim të kalisim vetën, që të largohemi dhe të qëndrojmë sa më larg nga fjala one. Në ditë Musa a.s. para Beni Israelve në Palestinë, po e mën një ders të mirë. Me cilin ders? Xhamati fillojnë me qajt, ju zbutët zemra, prek në shpirtin e xhamatlive, besimtarve Beni Israelve. Ka pas punë me Beni Israel që akon zorë mishti edhe me kajt ata. Musa a.s. atë dit, atë shmire ka mëjtë delse, atë shmire ka, e ka qenis, Allahu ja qeli dyrë të kajrit dhe bereqetit, sa e boni duan, Rabbi shrahli sadri, wa jesirli emri, wa hlul ukdetem min lisani, jefkahu kauli. Kjo është duaja e Musa a.s. që e kam bo këtë pengamber dhe që na si imoma, si hatiba, shumica, spaku, une atë që e di, gjdo ere para se mi ip në hutbe të gjumove për me majtë hutben, më kujtohet që kjo lutja e Musës a.s. dhe edhe une e bëjnë. Ka thonë Musës a.s. O Allah, ma qelë gjokse. Ma qelë gjokse. Ma bën nësip që të kemë kuptim. U jesë sirli emri. Ka thonë edhe letësoma. Ka thonë edhe letësoma. U ahlul okë dhe temë millisani.
largo me nyjet nga gjuha ime, se ka belbzu Musa alayhis salam. Jesh marr goja, ka belbzu. Yefqahu qawli, kështu që të kuptojnë më mirë fjalën time. Këtë dua e ka bo kur ka shku me bo polemik me faraonin, dhe Allahu je ka pranu këtë dua Musa alayhis salam, andaj edhe këshillat e Musës alayhis salam kanë prek thellë në zemrat e Beni Israilve. Musa alayhis salam e ma ders të mirë, e shë gjematin që janë prek Beni Israilet, njoni i thot, o Musa alayhis salam, apo tregon bethani sat, po lumi ti be Musë, qëfar dersi ke majtë sat, po na qove me qajtë, po na izbute zemrat, po na prejke, na emocionove, po e kimi ndirejtë në mirë, po tha, po të vezbe diqka, a thube ka njerë, ma të dishëm se ti në këtë dunjo, a ja, tha, s'ka. Kushove, tha, ma i dishme da une, opa, krejt të regimi nisi, piti që ki lafi, une, tha, une ja ma i dishme, gaboj Musa, ne i sena. Tha, kove, tha, ma të dishëm se ti, tha, ja, tha, s'ka, une, tha, ma i dishme. Haroj me thunë se Allahu Azza wa Jalla është më i dijshëm. Këtu nisi tash një tregim. Tregimi i cili Musa alayhis salam ka më çuar prej një anë dunjos me një tjetër anë dunjos, prej një vend si më mirë, një destinacion pa adresë. Një destinacion pa adresë. Allahu Azza wa Jalla po ja mban një mësim Musa alayhis salam, thotë jo Musa. Çfarë kemi një vend ku bashkon dy detrat, është një njeri ma i dishëm se ti. Që është aje atje? Si ma mirë në shpit vetë, para gjematit, flatë, mirë, rahatë. Shta shki po dutë edhe hoqë i pari, ma i dishëmi atë i pari. Shta shki po dutë mu që mas tinve vjetëve me marë qëntër me shku me i një shkolle, kështu i thejnë gjunë tonë populore. Dutë me i pin klasën e parë. Si ke si ma mirë që të naltë, ligjeru si ma mirë, gaboj, tha, unë jam ma i dishmi, eshte është amas qëntën, qëko është mësësh edhe pak se alos pas ke mësu sa duhet. Musa alayhis salam e merë edhe një tri me vete, dhe merë udhtimin me shku në vendin ku bashkohen dy detrat. Nisë Musa alayhis salam, vazhdojnë rukëtimin, nalën dikon, rukëtim gjatë, e lënë, Palestine, prej Palestine, si ma mirë. Elen popullin e vetë dhe nisët në drejtim me Gjmal Bahrejn. E Allahu Azogjel, si tregon asë kush, thot, abdem min i badina, atë i nahu e ilma, një rob nga robërit e tonë, i kina dhonë ati dituri. Që është ajtë mësësh? Musa a.s. mullun e azëm, për nga mberi Allahot, e fitoj beten me faraonin, të natë mirat, shtash po du të me shku të një robë me mësum, që Allah dhe të ati i kina dhonë dituri. Ndallët Musa a.s. me pushu së pohin shumë detaje, por e harojnë ushqimin e vetë, i thot ati triut në zonësit vetë, thot ati na gada e na lekat lekina min seferi na hadha në saba. Thot o djallë, aj thot qitë qatë drekë, thot qatë bukën ushqimin thamë diqka, thot se u lodhëm nga kjo ustim ma. Thot inni në situl hut, thot e ku maru peshkin atje. Wa ma ansanihu ille shëtanu en edhkura. Shëtoni, mështini që ta haroj, ushqimin peshkin atje ta e vende, dhe Musa a.s. kthejt në kërkim të peshkut, ushqimit, ma mi thonë asoj shportës, edhe aty e takon një njeri që e ka emën Khidr. Te Khidri, do të ndëgjoni se disa djetarë kanë thonë që është pejgamber, disa djetarë do të ndëgjoni që kanë thonë se është një evlia, një bur i mirë, një musliman i mirë. Po, a tregoj këto, jo se du me da mejgje këtu, a është këtu, a ashtu, është po, a bëj me dije se mund të ndëgjoni, kur të ndëgjoni të mos habiteni, keni u dituri se po ka djetarë që kanë thonë kështu edhe kështu.
është ta keni si informat. O shuajtër Hidr, se Hidr a.s. Kudo që është hunç, është gjelbërua e vend. Se Hidr rrjedh nga fjala akhdar, që do më thonë jeshil, gjelbërt. Pse? Pse ku është ullë, aty është gjelbërua e vendi. Allahu ja ka botë mundshme, këti besimtari të mirë, këti pejgamberi të mirë, që do të ketë këtë mrekulli që ku do të që të ullët aty të botë, jeshil. Musa a.s. i jep selam Hidrit, thot ka qu Allahu Azogjel me mësut e ti. Do me thonën, dituria nuk njef matë madhë matë vogël. Dituria nuk njef mosh. Ajë që din ma shumë, për një lëmi du të me shku të ajë me mësum. I thot Hidri a.s. Inë në kelen të stëthia me ija sabra. A, tha o mu, s'ti s'mungësh me po sabër me mu. Para vaktit i kalëzaj. Tha tip sabër së mban me mu. Tha, se te gjiduni, insha Allahu sabira. Tha, insha Allah kime më gjithë sa për lidhë, të bëj sabër. Tha, një kushte kam me ti. Felates elni, hatta uhdi thaleke minhu, dhikra. Ta s'ki vetë, s'ki drejt me mpyt për asë gjonë, deri sa unë ty të tregoj. Ta e pranon këtë qartë, ta pove pranoj kolaj u duk. Kolaj u duk. Ta e pranoj këtë qartë. Si kur na ndonjë kërë nismi një mesele me shpjegu, i themi gjematet, mos ndërhyni pa e kry. Prit ta kry, se ndërko kime ndëgju një pjesë të asaj që du me thonën, dhe duke ti dalash. Do duke ti gabim. Ama, kur ta kryu në atër plotësot, mozaiku, edhe e kupton ma mirë, ma qartë e ke meselen. Hidra a.s. atër tha, ajde me mu. Po e merë Musën a.s. Atë në zonë se neve të djalosh në ri, Musa a.s. e këthem prapë. Po marin rukëtimin e kërkimit të diturisë. Mësusi me në zonësi. Mësusi është Hidri a.s. Nëzonsi është Musa a.s. Ky me qenë ullu lazëm, ky pengamberi thjesht, ose do ka thonë një, ose pengamberi nuk është e vlio burimi. Si do qoftë, edhe pengamberi nëse themi që ka qenë Hidri a.s. Musa a.s. ullu lazëm, nga pengamberi të veçum dhe dalum, me isin e 5 pengamberve më të veçum dhe më të dalum, të orati ju ka shpalë. Do të më dëgjoni nga disa fraksionet devijume apo nga disa bestytni me thonën lafe grash që e përdorin të na që mendojnë se Hidri alo është gjallë. I vetëmi njeri që është alo gjallë është Isa a.s. Që Allah është gjallë ka dëshmun Kur'an se Isa a.s. është alo gjallë. Se du të marrë dhe njën tokë prej qelit Allah dhe të azbrese, që ajme dhone manetin me vdekë, sikur se vdesin kret njerëzit tjerë. Sikur se vdesin kret për nga mber tjerë. Të kuptim një sent, se Hidri ka ndrujet dhe është bo për rahmet. Dhe nuk mundet Hidri me ardhë dikuj mi pru bereqet apo mi pru gazep. Ky besim është besim që është indalum në fejën tonë. Do të që thënë të ka kalu Hidri dhe me kur fiton diçka, thënë, a, të pas ka kalu Hidri rëstheje. Apo, pas ka alë bereqeti Hidri, apo dhe dhe i fjalë bestytnisht që përmendën në shumë libra, gjitha këtymve, është haram me ju besu. Se Hidri ka ndrujet, është bo për rahmet. Dhe nuk ka njëri të gjallë, që është i gjallë deri në ditën e sotit, përveç se Isës a.s. që du të zbret, si kur që e dini para kiametit, edhe edhe ajtë të jep shpirt. Edhe e marim, ustimin, Musa a.s.
me Hidrin së bashku. Afron në bus të detit, e shofin një anije, do ustar në atë anije pronar të anijës, kur e shofin Hidrin e njofin. Nit pa me Hidrin, thot, hajde, po do të po vim, edhe e marin papare Hidrin. E ipin në anije, në ustim, papare. Pse e ka njof Hidrin si njeri të mirë, si njeri të dobishëm e të hajrit, edhe kanë di privilegj në derë të veçantë me pas në anijin e tyre një besimtar të mirë. Një besimtar të mirë. Do me thonë në hanë e danë o konën, që gjemati, kur të shef një hoqë, të ecë në komë, të thotë hajde hoqë apo hipë në kerë. Shash në anije, s'kemi këto dejti me hipë në anije, me shku për një vend, po në kerë. Edhe në hamdë, lala gjemati, janë, e me atë respekt dhe nderë. Hasret me donë me ecë në komë, 3-4 kjerët në danë, po gjokaj të shku, hajde, kjo ka metë, hanë e danë, edhe është përmendë kjo edhe në Kur'an, të rasti i Hidrit a.s. që besimtarët e mirë, gjderi kanë respektu djetartë. Edhe kanë di vetën të nderun dhe të privilegjum, që t'i kejnë ata së bashku në mjetin e transportit tëra po ustimit tëra. Dhe do të ndalëm unë e me qëdhim se këtu e kam atë poentën, do më ndodhin tre ndodhi. Hidri një të hip me nani, ata po i marin pa pare, po i ullin kryet vendit, kitaman po vetëmot pak vetë me Musën a.s. Hidri si po mërë me një qosh atje, po i mërë dhe drasa asoj anijes, po i ashkull, po i aprish. Po i aprish anijin atimve. Sikur se dikush të ka marrë ti në kërë, edhe ajo është habit, pak të shkaban, me një ashko qkarikin atë, i aprish fjokën, i aprish atë dorëzat. Pa pare të ka marrë. I thot Musa a.s. Si more, po i aprish njerëzve anijen. Na murën pa pare me në nderu. Ti veca mi u thonë faliminit me vakthimet mirë, po vakthen me të keqë. Bile, po a rizikon anijin atyre me u fundos në deti. I thotë këtëri, pa, thash se ti s'mundesh me bo sabër me mu, a thash. Pa, u kri, s'po foli, u bo një. Tamam, mrin me një bregdet, zbrejsin prej anijes, Musa me Hidrin, po dalin me hec në për një fshat, edhe po i shofin thmi të lujt atë, thmi kanë dalë me lujt, sikur thmi, dëgzum, qef, njënë me tjetërin, ky po mërë një thmi që ti mas shpies, krak, e myti, ja, ku ti qafën thmies. I thot Musa a.s. e katel të nefsën zëgji, i zëki jetën bëgjeri nefsë, qka e të bo mërë te? Qysh po vranë, një thmi zekije, që është prej fjallet zeqat, pastrim, po e vranë një thmi që është hala temis në fitret, ku një farë gjunaj, gabimis ka bu, ish, po ku një farë haki, po e mërë po e vranë. Po, astashu në ti se s'munësh me bo sabër? Thot, inse el tuke, ba'deha felatu sahibni, tha mirë, u bonën dy. Edhe njërë të asit foli, ki hak, thamë, me më largu. Do përdo në mësusi, ka drejt në zonësit, mi thonë s'ki drejt me parashtu pytje. Shtashune e folit, ti shuhi, nga. T'lutëm. Ora, alo, s'ka kërri, kur t'kryjit ora, unë të hajde, shtash, ti parashtu pytje. Që qëni, kjo nisë, kjo metod edukative, arsimore, është e përmendur edhe në Kur'an, me tregimin e Hidrit a.s. para ardhe së Muhammedit s.a.s. që procesi edukativ arsimor deri sot e ka këtë metodologi. Ku të shkoni në botë, qëfar universiteti, qëfar fakulteti, shkoni, kjo është metodologia. Del një profesori e manë ligjeratën, masanit dhëtë, a kini në dërhyrje me shtu, me paksu, me pyt, apo? Kjo metodologi, shqoni, është e martë nga Korani. Është metodologia ma e dëshmume që ka edhe arsimim edhe edukim. Që ka edhe mësim, edhe diturie dhe terbije. Qëfar është terbija?
me ndëgju dhe mos me ndërprej fjalën. Çfarë është edukimi, arsimimi këto? Arsimimi është se ti kur njëri flet e tjerët ndëgjojnë, ato tjerët mësojnë. Kur krejt folën për më njerë, asë njëri për asë njëri të smësanë. Andaj e thejmë procesi edukativ arsimor mburon nga kjo metodologi. Që ka edhe mësim, që ka edhe terbija. Tamam, e vrajtën thmijën, Musa a.s. tamam, edhe njerë thasit foli, ki drejt me më përzon. Që ka ndodhë? Do njerë në zonë se, kur ta shef vetën, se sosh për të një mësus me mësu, s'ko kapacitet atë me kuptu, kërkon falje dhe largot dhe nuk e dëmton procesin edukativ arsimor. Për qatë në procesin edukativ arsimor, deri frik ka pas që janë kalu me peshe, ka pas edhe ngelafsha. Ai që ka mësu, që ka bu sabër, ka marrë dituri dhe ka pas edukat, ai ka konën i shkëlqyshëm. Ai që s'ka mujt me busabër në këto hapat, që ka pas proces edukativ arsimor, atë kanë ngel. E kanë kësi edhe njerë në qatë vit, që edhe njerë t'ja kalëzën ato mësimët, që mirë t'i gzendet në trun, që ajtë ta mësoj, edhe njerë e kanë bo klasë e para, apo e dita, apo e tretë. Qëta shmo në gelafë që a s'ka, ketë me peshe. Unë, sa e di, edhe me liqë më duke të s'pojnë ngelin, mo. Se di këto tritë më mirë sonë, du të me ditë. A mune, sa e di, s'ka nge lafsha. Në fakulteta në janë bo shumë të menë qënve shkolla zvojtës. Plot të menë qënve shkolla zvojtës. Inteligenta sa duqë veç në shkollë, svojtës shkolla. Pse është dalashit procesi edukativ arsimor? Kështë pengamber me pengamber. Edhe vazhdojnë në të njëtin fshatë edhe ishtonë më buka këta. I mshet një derës, e dhe ati domaqinit shpis, na e mi u thta. Kemi arë për një vendit larkë, madje prej onës tjetër të detit. A ka mundë si me na dhonë një goj buk? E mi u thta një goj buk, jo me na buk o nakë, buk ne, spranojnë me ju dhonë buk. Musa a.s. shto është pengamber, imam hatibaj, ka mojt dhejtë, sa, i vjen dikujt të thotë bema një goj buk, edhe do të upë mërë qëfar buke nërvëzotaj me, su ka mësuaj kështo, ha? Nervozot, revoltot, Musa a.s. Edhe me qatë nervos, ta ma më shkri qatë i pak ma posh, Hidra a.s. e shen një mur, kara, në qatë katon. A, dhëtë, prit Musa, ec t'i këtu, a një mon pak të Andrejsh në të shketë murin. Po, dhe pseve vë Andrejsh, be këto se mi rritojnë. Po, leve dhe sa të vë Andrejsh në murin, thë, hajtë shkujna vë monë në i pare, vë bëjna me pare murin, me që të pare blina bu, këto se mi rritojnë pa pare. Këto bu shkel, këto kështu. Na, van, a do me vandresh murin, a i va bëjna kush pagujni, vandresh na murin, me që të pare, kishmi ble buk, tyve pa pare, vandresh murin, a këta buk shkel, që do pengamberi që i dhan buk. Tha ha dha firaku, bejni va bejnik, ngele tha, këto unë e tina të damo. Deri që tu tha e pate, o mus. Thojnë djetartë, si kur të kishte bu sabër, Musa edhe pak, Allahu do t'i kishte shpalosë, umetit shumë diturit të cëtë janë sekrete. Shqyqoni, Musa a.s. pat diturit të përgjithshme. Khidri a.s. Allahu, Khidri a.s. Allahu e pat nderu me diturit sekrete të veçant. E, thash, se, shtash, thot, unë gjithasht t'i këto, e, s'to. Unë gjithasht t'i këto. Se unë e bi u ke bite uili malem testi alehi sabra. Thash, tash ka me tregu për tre ndodhit për cilët i zbone sabër. Në fund e la me a tregu që me a sëqaru, që ti plotësot mozaiku. Po edhe qka, nuk mund është ti me a shpalos, atë shumë diturit dikuj pa e provu pak, pa e shtavit pak. Nuk mund është me i dhonë dikuj atë shumë titull të madhë, pa e provu pak, pa e sprovu në rukëtim. Hidri, për ta provu Musën, se sa ka mi dhonë e morë me veti në thtem, edhe e shtini në provim, se pa i në provim, këtë janë të menqëm, këtë din, këtë janë të mësun,
Këtë janë inteligent, këtë tregojnë. Kur ta shqish provim të japsh letrën, pyetja 1, 2, 3, 4, 5, kur ta shofsh, gjimsa kanë gel. Qa ti kalzon aja, ki mësua aja. Ti qa këthu para provimit se krejtë e di, gjëdhit më nëshme thonë. Ama letra, kur ti njefish poenat, kur dela, ti ngelafsh. E Hidri e mori Musën me vete, ta sprovoje. Tha e para, o Musë. Atë kujtuar të aja anija atje që i shkullon ato drasat, që ti me ndove së në kam i fundos, do të mbysa ta. Tha kja në vara e hamelikon, je khudhukulle sefinetin gaspa, fa arattu en aibaha. Tha o Musë. Tha atje mbrekdet, mbreti kishtë edhon urdhën, krejt anijet e mira që kanë me ardhën mi konfisku. E tha une, ja bona një behone anijës, që kur të vije ushtrije e mbretit, ta kërë anijën, kur ta shofi se kitë drasat e shkepta i ka jetë mrejna, ato zda e maren. Ka me dhonë kjo zbajka anijë e prisht. Edhe tha, kështu kam i mbrojt ato. E ata dalin për bregdjetit, i maren një 5 drasa dhe, do baskija, tha, e ndrejqin apet anijën. Tha dhe ju jetë anija. E tha une e bona me behona anin që mos va konfiskoje, mos va mare komplet a imbreti zulum qarë. Tha va ktheva të miren me të mirë. Edhe pse në duke tjashme, o duke keqë. E dë njere, alimi djetari, urtari, kur ka të boje me s'dy palve, në dë njere për njënën palë fol keq apo bëndë diqka keq, që duke të keq shtonë në pamje, por realitet aj me anë të kësaj të falë më s'keq, do në me zbut palën tjetër, që kadal mi prunë në ujdi, që me marë autoritet të ki që ta qele derën, me mujtë me komunikun. Junë, na kur të vëhim dë njere me ju të folë mirë dë njere apo keq për dikanë, mështë të një gjofora i të nabon. Mështë të një ashtë. Na e kemi qëllimin, me ju bashku, me ju drejtu. E jo zbanat me keqë përdorën që me ndërprejat procesin e pajtimit me zbesimtarve. Apo për tjarujt ndo njerë dikuj ndo një interes. Si kurse dikush e njën ti se planifikon dikuj mi bo keqë, e ti qka thu, jo be leneve e kopuka, s'ka kur gjova e. Si tje një se këto bëjnë në plan me abona i shërati, me amarë në i pasuri, kanë morë erë sa i ka diqka, qka thuti leve, s'ka kur gjo, ka puka që është të shqitët, këtë parët e ka blinë një kjerë, kur gjo, i s'ka, bile gje, 100 dinar, 1000 dinar, mi lipi. Pse për t'ja mbrojt interesin, ha? Do njere urtari, bënkë si gjeste, për me, i arrujt interesin një besimtarit të mirë. Edhe nëson dë njerën domin e ati të mirët, që duket prej jashtë, por realitet qëllimin, synimin e ka, të arruje të ambroje atë. Sot andodhin këto kështu? O, andodhin sa du, shumë a mirë sonë e dene. Tha kjo keve para, o musa, i kuptove, dhe me ke prisha anin më stamore mbreti. E dyta, po tha mirë puna ati thmijës, tha e thmija, e kishte një nonë dhe një babë, shumë musliman të mirë. E vlja janë atë, ishen ata. Shumë njerëzit mirë. Tha ky të thmija, po të ishte rritë, do të bëjke nga thmit që ka mi i bo azab nonën dhe babën. Do të një përkompe, do të maltretojke, do të bëjke shër e zullum. E Allahu Azzu e Gjell, dashti që këti thmijës me amarë shpirtin para kohë, që ajë mos vje dita që të rritet e t'i bojë zullon prinderve të vetë, atinve muslimanve të mirë, dhe Allahu më obligoj, dhe më dha të drejtë, që të e lujë rolin e melekul motit. E sa të vele me loqë e vdekës, ta une. Sa e kryta punën e me loqës vdekës. Sa mirë, kë e dyta. E tha e treta, puna ati murit. E tha puna ati murit, ta ndryshe. Tha qaj muri, ishte i dy jetimave, në qatë qytet. Tha qatimve dy jetimave, baba e vetë, nër qatë temelin e qatë i murit e kalon, tha, një qip me altan. Tha edhe ajo konë besimtari devoqëm, po edhe këta, jetimat janë besimtar devoqëm e të mirë. E tha, unë e po të mësik shandrish, tha, murin,
Ta kadal kadal do të shpalos edhe temeli i çati murit. Do të dilshin meydan çypi me lirat, e ato katunar do të amirshin se këtim vetimave s'ka kush del kra. E tha unë mora e riparova murin. Që qoj edhe një kohë, tamam, tha, tamam tu vjetruaj muri, këto thmit dhe bon, tha, të mdhej, dhe kanë mi dole zot, qypit dhe daltonit vetë, edhe nëse bje muri, së va marim, më tha, as kusht. Dhe këtu ndahët Musa a.s. prej Hidrit, edhe mo Musa a.s. kur si shkon menja me thonë, une po une. E men një mësim të madh, një ustim të madh, me sprova shumë të mdhaja, me mesazhe jashtëzakonisht të mdhaja, po të ndalemi në tregimin e Hidrit dhe Musa a.s., besoni që ka atë mesazhe humane, mesazhe edukative, mesazhe arsimore, ka mesazhe njerëzore, dhe do të në shumë aspekte dhe në shumë mënyra dhe shkenca mundemi me përfitu nga ky tregim. Lusë Allahu na zëvëgjer, që të naruje nga fjala une. Si që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e u dhe bilajmi në kelimet ene, kërkoni falje dhe mbrojtje prej Allahut nga fjala une. Ma pak përdorin i vlazni, përdorin i kur ka nevoj, me dëshmu për hajrë dhe për të mirë, kur thotë kush e ka bo këtë gabim, nëse ki bo ti thonë falë, une e kun bo. Po kush i dha leje këti me i këto, thonë une i dha shleje. Që me ka momente që ka nevoj me përdor atë. Po, kështu në përgjësi, une i di krejt, une hoxha maj madh, une hoxha maj dishëm, une huma humanisti, e une, këtë une e këmë bu, këtë, që kësaj, ma pak këtë fjallë, une në qëksi kontekstin dhe qëksi rëthone. Allah në zëgjele lusë që Allah të narun nga fjalla une, të narun nga syfatsia, të narun sinceritetin, të narun bereqetin, të narështon bereqetin, e të narjep gjithë të mirë në dunjo e në heret. Zotë ju shpërblejt për durimin që patët me më dëgju. Allah ju dha çdo të mirë. Walhamdulillahi, Rabbin Alemin.